të doshur dhe gjuës të Radio Maris që oflev Jezu Krishti. Ju përshëndesim nga studio Radio Maris të Kosovës në Prishtin, njërzej kryshterë në shtëpin të ndë. Në vazhdem do të ndiqë një ledzimet e festës së lartësimi të kryqit shajt, si dhe komentin e unë gjilit nga donë Shtjefen Dodës, ledzim për i libri të numrave. Në ato dit, Izraelitët unisën për i malit harë për tira në rreth e tërthar tokës të e domit, udhës që shpijet e deti i koqë. Por populli udhës dhes filloj të ahun bas Zurit a ankoj kunder Zotit e Mojsiot, thanin, pse në nëzore nga Egypti, a për të vdekur në këtë shkretë të tirë, Ska buk, as ko uj, kurse kjo e zezhaje na e mërziti shpirtin. Për këtë arsye, Zoti qoj në popull gjarëpërin të hidhur, të cilët e hanin popullin dhe vdicën shumë njerës për Izraelit. A të herë erdhen të mojësiu e i thanë, bëm më katë kur falim kunder Zotit e kunder teje, luto te që të najhet qafës gjarëpërinjët. Mojësiu u lotë për popullë, e zoti tha, punoj e gjarë helmues e vërë në shtyllë si shenjë, kush do që pasi ta ketë ngrën gjarë për, për që se shikon do të shpëtoj. Mojseo e punoj një gjarë për për bronzit dhe e vuri për shenjë, këtë do që hante të gjarpëri, si e shikon të atë shërohej. Fjalla e Zotit Të adhuroj më krisht, e të bekoj, se me kryqin të në të shenjt. E shpërbleve botën, se me kryqin të në të shenjt e shpërbleve botën. Dëgjaj e me kujdes populli e mësimin tim, vëru vesh fjalljeve të gojësime, po e hap gojën time për të mësuar me shëmbëlltyra, do t'ju tregoj fshetësi të kohëve të shkuara. Të adhuroj më krishtë, Të bekojnë, se me kryqin të në të shenjtë, e shpërbleve botën. Se me kryqin të të shenjtë, e shpërbleve botën. Kur i vriste atë her e kërkonin, e përsëri këthe eshen të hyi, u bente në men se hyjë është trehimi i tyre. Hyjë të e lartë shëllbuesi i tyre. Të adhuroj më krisht e të bekojnë, se me kryqin të në të shenjtë, e shpërbleve botën, se me kreqin të të shenjë, e shpërbleve botën. Por se prape gënjenin me gojën e tyre, e renin me gjuhën e vetë, zemra e tyre nuk ishte me të, bes nuk ishin në beslidhjen e ti. Të adhuroj më krisht, e të bekoj, se me kryqin të në të shenjt, e shpërbleve botër, se me kryqin të në të shenjt, e shpërbleve botën. E aj i mëshirë shumë mua falte të foin. Në vend që të shkatorante, shpesher e ndalë të zemërimin e vetë e nuk ndizej në furin e vetë. Të adhuroj më krisht e të bekoj se me kryqin të në të shrejt e shpërbleve botën se me kreqin të në të shenjt, e shpërbleve botën. Ledzim për letrës është shën palit aposull drejtuar Filipianëve. Jezu Krishti edhe pse me natyri hyj, barazine e vetë më të nuk e qmoj si një visar, që s'mundet pa të, por ja mohoj vetë vetës e mori natyri në shërbëtorit dhe u bëjnë gjashëm e njerës dhe për ka pa mja duke i vetëm njëri. E për uli vetë vetën duke u bëri dëgjuëshëm dhe i në vdekje, mu dhe në vdekje në kryç. Pra ndaj edhe hyje lartësoj tezve dhe i dha e emrin, që është në bichdo emër, që në emër të Jezusit të përkullit gjdo gju i atyri që jenë në qelë, në tokë e në nën tokë, dhe gjdo gjumë të dëshmoj. Jezu Krishti është Zotë, në ndërë të hyjit atë, fjala e Zotit. Alleluia, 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 alleluia. Po adhuroj, Chris, te aduroi, mo Christe, po te becoi. sepse me kryqin të në të shenjt e shpërbleve botën barë. Aleluja, aleluja, aleluja. Ledzimi i unë gjilit shenjt si pas Gjonit. Në atë kohë, Jezusi i tha Nikodemit. As kush nuk unë gjitë në qelë, përveç birit të njeriut që zbritin nga qeli. Dhe si kurse Moisiu e lartësoj gjarëprin në shkreti, po ashtu duhet të lartësohet edhe biri njeriut që kush do të besoj në të, ta ketë jetën e pasosur. Vërtet, hyi aq fort të deshi botën, ta që e dha një të vetëmin birin e vetë, kështu që se cili që beson në të, të mos birret, por ta ketë jetën e pasosur. Në të vërtet, hyi nuk e dërgoj birin që ta dënoj botën, por që bota të shpëtoj në për të. Fjala e Zotit Lavdi ty o krysht Të dashur të gjues, ledzimi unë gjilit është nga gjoni a je krahason Jezusin e ngritur në kryç me incidentin në librin e numrave, e i paris atëm, ku gjarëprint e hidhur ishin quar kundër Izraelitve për shka këtë ankimit të tyre të vazhdueshëm kundër hyjit. Kur ju lutën mojësiot për ndihmë, hyj i thot ati që të vendos një imajt të një gjarëpëri në një shtyllë. Të gjitha ta që e shikojnë gjarëpërim prej bronzi, do të shërohenë. Në një mënyrë shumë radikale, Jezusi gjithashtu në ngrihet ashtu që kush do të besoj në të të ketë jetën e pasosur. Dhe kjo jetë vjen sepse dhënja e jetës e Jezusit në kryç është një shajnë e dashuri se atit e ti për se cilin prej nesh. Sepse ashtu si që do të thotë Jezusi di shepojve të ti në darkën e fundit, Dashuria më e madhe që një person mund të tregoj është të jap jetën e vet për miqtë e vet. Dhe në leximin e sotëm ai gjithashtu thotë: Vërtet hyj aq fort e deshi botën, saqë dha një të vet min birin e vet, kështu që secili që beson në të, të mos birret, por të ketë jetën e pasosur. Fjala lartësim në emërimin e festës së sotme do të thotë ngritje, dhe në ungjilin e gjonit, Jezusi thot se aji duke u lartësuar do t'i tërheqë të gjithë popujt ka vetja e vetë. Kjo ngritje nuk i referohet vetëm Jezusit duke u ngritur fizikesht në kryqë. Duke ndjekur paracitjen e gjonit të misterit të pashkës, Jezusi, dërsa vdes në kryq, kalon në një jetë të re, rinjallje, kthehet tek ati, në gjitja në qiel dhe frumëzon dërgon shpirtin e shenjt rëshajt. Jezusi është krejtësisht i lartësuar në kryç. Lidzimi i parë alternativ është nga letra e palit drejtuar Filipianve. A i përmban himlin e famshëm të kenozisit. Kenosis, greqisht, për Jezusin, Kenoza do të thot zbrazje që është përshkruar Shqip me fjalët i amohoj vetë vetës. Jezus ishte biri i mishruar i hyjt dhe endante hynin me atin dhe shpirtin e ti në një nivel të barabartë. Me gjitha të, për të nasjedh shpëtimin dhe jetën e pasosur, aj i amohoj vetë vetës, gjithësisht e zbrazi vetë vetën dhe mori formën natyren e një shërbetori plotësisht në shërbimin ton. Aje përvecoj krejtësisht gjendjen ton njerëzore dhe aje ma dje shkoj me poshë se kjo duke ju nështrua një prej formave më të të mershme të vdekjes, vdekjes nga kryqëzimi. E gjithë kjo ishte për të nëndihmoar të kuptojmë shtrirjen e dashurise atit të ti për se cilin prej nashë. Dhe për shkak të vet dhurimit dhe vet zbrazjes, Ati e ka ringjallur, e ka lartësuar atë, kështu që emri Jezusit është tani më çdo emër tjetër dhe para të cilit çdo gjuhë duhet të përkullet në adhurim të thellë dhe të rëfej ta dëshmoj Jezusin si Zot. Hy. Prandaj kryqi është një simbol shumë i vlerësuar për të krishterët kudo dhe një mënyrë me an të së cilës ata e shprehin besimin e tyre. Ne vendosim një kryç në kishat dhe, dhe shtëpit tona, në klasat e shkollave tona dhe në institucionet e tjera të krishtera. Shumë e bartin një kryç si pjesë e veshjes së tyre. Ne i kujtojm fjalët e Jezusit për ndjekësit e tij. Kush nuk e merr kryqin e vet e nuk vjen pas meje, nuk është i denj për mua. Kush do ta ruaj jetën e vet, do ta humbë e kush do ta jetën e vetë për shkakun tim, do ta rifitoj. Ashtu si që lusim në lutjen e eukaristike në mesh, duke vdekur në kryç, në lirojnë nga vdekja e amshuar, dhe duke unë gjallë për se vdekurish, në dhuroj jetën e pasosur. Përkatiti për ju, Don Shtjefën Dodesë. të tohë që të, të ratjë maris, kishit mundësi të ndishtë në emisionin liturgjia fjales, me ju ishin. Dorun Tina Gjini, komenti unë gjilit nga Don Shtjefën Dodës, për shëndetjet e për keni nga unë Belinda, qoflevduar Jezu Krishti.